Hello, my name is Bruce. Thank you for joining me. Përshëndetje, emri im është Bruce, ju falenderoj që keni ardhur për të dëgjoni këtë mesazh. This material is not suitable for children Ky lloj materiali nuk është i përshtatshëm për fëmijët, because we are talking about sexual abuse sepse ne po flasim për abuzimin seksual. and specifically childhood abuse. Dhe në veçanti për abuzimin seksual në fëmijëri. So, what is sexual abuse? Kështu që çfarë është abuzimi seksual? Sexual abuse is an abuse of power. Abuzimi seksual është një abuzim i fuqishëm. That abuse Dhe ky abuzim can come from someone mund të vijë nga dikush who is older or stronger. që është më i vjetër edhe më i fortë. It may come from somebody Ndoshta mund vijë nga dikush in a position of authority or trust. në një pozicion autoriteti apo besimi. Perhaps teachers or coaches, Ndoshta mësuesët ose trajnerët. and sadly, sometimes parents or family members. Dhe fatkeqësisht nga prindërit dhe personat e familjes. Age has nothing to do with it, Mosha nuk ka lidhje me këtë gjë, but power has everything to do with it. por fuqia ka gjithçka në dorë. And I'm referring to the abuser. Dhe e kam fjalën për abuzuesin. Sometimes the age between the victim and the abuser Disa herë mosha mes të abuzuarit dhe viktimës might only be several years. ndoshta mund të jetë vetëm disa vite, But when that power difference is there, por kur ajo diferencë e moshës ndodh, that is when the abuse may take place. është atëherë mund të ndodh abuzimi. Sexual abuse doesn't only refer to sexual touch. Abuzimi seksual nuk ka lidhje vetëm me prekjen. Some victims may be forced to view sexual activity. Disa viktima të abuzimit seksual mund të jenë të sforcuar për të parë aktivitete seksuale, Or be forced to view pornographic videos or images. ose janë të sforcuar që të shohin pamje pornografike dhe figura të tilla. Sexual abuse can occur if an adult Abuzimi seksual mund të ndodh kur një i rritur or someone who has influence over you or dikush që ka ndikim mbi ty talks you into sexual activity. flet me ty në lidhje me aktivizimin seksual. So abuse won't always be in a violent way. Kështu që abuzimi nuk ndodh gjithmonë në mënyrë nëpërmjet violencës, Especially when it comes from people that the victim knows. në veçanti kur vjen nga njerëzit që viktima njeh. And that's why it can be very confusing Edhe për këtë mund të jetë shumë e ngatruar for a victim to realize për një viktim që të kuptoj that they have been abused. që ato kanë qenë abuzuar. Sexual abuse is horrible, Abuzimi seksual është i tmerrshëm and there are laws all around the world dhe janë ligje kudo nëpër botë to protect people from sexual abuse. që të mbrojnë njerëzit nga abuzimi seksual, Children and adults. fëmijët dhe të rriturit. So, who is sexually abused? Kështu që kush është i abuzuar seksualisht?
When we're talking about children or adolescents, Kur ne po flasim për fëmijët apo adoleshentët, anybody who is not an adult, kur çdo që nuk është i rritur, which is normally 18 years of age, që normalisht është rreth moshës 18 vjeçe, there are some very sad numbers about abuse. dhe janë disa numra shumë të vështirë të abuzimit. I'm talking about the number of children who are sexually abused. E kam fjalën për numrin e fëmijëve që janë të abuzuar seksualisht, That is 1 in 4 girls që është 1 në 4 vajza and 1 in 6 boys. dhe 1 djalë në 6 djem. Not 1 in 100 boys, Jo 1 djalë në 100 djem, but 1 in 6 boys. por 1 djalë në ndër 6 djem. Those numbers with the girls and the boys Këto numra me vajzat edhe me djemt are almost the same. janë pothuajse e njëjta shumë. So there are many, many boys Kështu që janë shumë djem who have been sexually abused. që kanë qenë të abuzuar seksualisht. Maybe it's you watching this message. Ndoshta një prej këtyre personave jeti që po sheh këtë mesazh. It will probably be somebody you know, Ose ndoshta është dikush që ti e njeh. even if they've never told you. Biles edhe ndoshta ato kur nuk të ka dërguar ty. Even if they don't realize it themselves. Biles edhe kur ato nuk e kuptojnë as vetë. And the same applies to girls. Dhe kjo ndodh edhe me vajzat. Many of those have also been abused. Shumë vajza gjithashtu janë abuzuar. So who does the abusing? Kështu që kush e bën abuzimin? I mentioned it's typically people in a position of power. Si që përmenda më përpara, normalisht janë njerëzit me një pozicion në fuqi Or influence. ose në ndikim. The age of the victim Mosha e viktimës can also determine who actually abuses them. mund të vendos se kush I abuzon ato. And that's not because certain age people are targeted, Nuk e ka lidhjen me ato personat ndryshëm që mund të jenë mund sulmohen në këtë pikë, it's because through a child's life, është sepse nëpërmjet jetës së fëmijës, when they reach different ages, kur ato arrin mosha të ndryshme, different things happen in their lives. Gjëra të ndryshme ndodhin në jetën e tyre. They meet different people. Ata njohin njerëz të ndryshëm They are involved in different activities. dhe ato janë të përfshirë në aktivitete të ndryshme, So the age of a victim kështu që mosha e viktimës can make a difference as to who abuses them. mund të bëjë një ndryshim shumë të madh te personi që I abuzon ato. Now, this message, I really want male victims to hear about it. Tash ky mesazh që po ndaj sot është duçi burrat, djemt të abuzuar ta dëgjojnë. Because there is not a lot of abuse material, Sepse nuk ka shumë materiale abuzimi that helps male victims. që I ndihmon burrat ose djemt që janë viktima të këtij abuzimi, nuk ka shumë njohuri. So a lot of this message Kështu që shumica e këtij mesazhi talks about male abuse, flet për burrat apo djemt të abuzuar, but there will be many common things por do jenë shumë gjëra të përbashkëta for female victims also.
për vajzat dhe gratë të abuzuara. So younger boys Kështu që djemt e ri are more likely to be kanë shumë shans sexually abused by family members or caretakers. është e mundur që të jenë të abuzuar nga pjesëtar familjar ose njerëzit që kujdesen për to. Teenage males Adoleshentat are more likely to be abused kanë ma shumë mundësi që të abuzohen by friendly authority figures. nga njerëzit që janë, domethënë, të shoqërueshëm edhe në autoritetin e tyre, such as sports coaches or mentors. si për shembull trajnerat e sportit apo njerëzit që si drejtuesa. The sexual orientation of abusers Drejtimi i abuzuesit seksual is sometimes thought to be the reason disa herë mund të thuhet që mund të jetë arsyeja why abusers abuse victims. sepse abuzuesit abuzojnë viktimat. A lot of people think that if a man Shumë njerëz mendojnë që nëse një burr abuses a boy, abuzon një djalë, then the man must be gay. ndoshta ai burri mund të jetë gay. People can also think Njerëzit gjithashtu mund të mendojnë that if a woman abuses a girl, që nëse një vajzë apo një grua abuzon një vajzë vogël, then the abuser must be a lesbian. ato mund të mendojnë që abuzusja mund të jetë lesbiane. Abusers are sexual bullies. Abuzuesit janë përçmues seksual. They like to use their power Ato kanë dëshirë që të përdorin fuqinë over somebody younger, mbi dikë që është më i ri, smaller, më i vogël, or less powerful than they are. edhe që ka më pak fuqi që abuzuesit kanë. Sexual abuse is not focused Abuzimi seksual nuk është i fokusuar on the sex në anën seksuale, or driven by sexual desire. por nuk është drejtuar nga dëshira seksuale. Sexual abuse is about abuse. Abuzimi seksual ka lidhje me abuzimin. The abuse happens to come via sexual activity. Abuzimi duket sikur ndodh nga një aktivitet seksual. Adult abusers can exploit Të rriturit mund të anashkalojnë a male teenager's need nevojën e një fëmije, të më thënë që nuk është i rritur, to have mentors in their lives. që të kenë drejtues në jetën e tyre. Abusers perhaps even position themselves Abuzuesit nga njëherë mund të pozicionin veten e tyre as positive role models. si rol, do më thënë, shembull pozitiv, taking opportunity to then abuse. duke shfrytzuar këtë mundësi për të abuzuar. Strangely, for male victims, Shumë e çuditshme është që burrat ose djemt e abuzuar and for when females abuse males, ose kur femrat abuzojnë meshkujt, that abuse is often not reported. ai lloj abuzimi zakonisht nuk është i raportuar. Sometimes it is not even seen as abuse. Nga njëherë nështë nuk është shikuar si abuzim. Many think that a boy's sexual experience Disa persona mendojnë që eksperienca e një djali
with an older female me një grua më të madhe në moshë is a great way to learn about sex. është një mënyrë shumë e mirë që të mësojnë rreth anës seksuale. And perhaps should even be celebrated. Edhe nga një herë edhe mund të festohet kjo gjë. At least that's what peers would say. E të paktën shumë të rinj mund të mendojnë këtë gjë. Those around the same age as the victim. Ato rreth kësaj moshe mund të mendojnë këtë gjë. So what are some other ways Kështu që cilat janë disa rrugë të tjera that sexual abuse of boys might look like? që abuzimi seksual I djemve mund të duket, mund ta ketë pamjen. Again, as a female abuser example, Përsëri po e them si për shembull një grua ose një vajzë si viktim e abuzimit seksual. if the abuser perhaps is a female teacher, Për shembull nëse abuzuesi është një mësuese femër, grua, they might make comments about the boy and his body. këto mësuese mund të bëjnë një koment rreth një djali edhe trupit të tij. And those comments might be of a sexual nature. Dhe këto komente mund të kenë natyrë seksuale. Or she might just say, Ose ndoshta ajo vetëm mund të thojë, I would like to have sex with you. do të kisha dëshirë që të kem marrëdhënie seksuale me ty. Those things are sexual abuse, Këto gjëra janë abuzime seksuale. sexual harassment, Është rrezik seksual, even though perhaps no touch has taken place. bile se ndoshta asnjë lloj aktiviteti nuk ka ndodhur akoma. For male victims, Për burrat viktima, there is the common belief është një besim I përbashkët that teenage boys që djemt adoleshenta should be able to protect themselves, duhet ta kenë të mundur që të mbrojnë veten e tyre, especially sexually. në veçanti në mënyrën seksuale. And if they are sexually abused, Dhe nëse janë të abuzuar seksualisht, it's probably their own fault. ndoshta është faji I tyre. Many men find it difficult Shumë burra e gjejnë të vështirë to admit they have been sexually abused. që të pranojnë që ato kanë qenë të abuzuar seksualisht. That is, if they know that. Edhe ato nuk e tregojnë këtë gjë. And if they have remembered that. Edhe ato nuk janë të sigurt nëse e mbajnë mend këtë gjë. Most cultures encourage males Shumë kultura e inkurajojnë të rriturit, burrat të rritur, to believe që të besojnë they should be in charge që ato duhet ta kenë përgjegjësinë of every aspect of their lives. të çdo aspekti të jetës së tyre. So when boys are abused, Kështu që kur djemt janë abuzuar, they often think ato shpesh mendojnë they should have been able to stop the abuse. ato duhet ta kishin ndaluar këtë lloj abuzimi. Later, as adults, Më vonë, si të rritur, they blame themselves ato fajsojnë veten e tyre for having allowed the offender që kanë lejuar të abuzuesin to have power over them. të ketë fuqi dhe pushtet mbi ta. I hope you can see in this short message Shpresoj që ti e kupton në këtë mesazh të shkurtër
that there can be many confusing messages që mund të jenë shumë mesazhe të ngatruara that a male victim can believe që një burr abuzuar mund të besojë or hear ose dëgjojë in regards to being sexually abused në lidhje duke i qenë i abuzuar seksualisht as a child. si fëmijë. I hope you can see now Shpresoj që ti po sheh tani that any child who was abused që çdo fëmijë që është abuzuar is not to blame. nuk është për të fajsuar. The abuser is to blame. Abuzuesi duhet të fajsohet. Thank you for joining me in this message. I falenderoj që erdhet për të dëgjuar këtë mesazh. You will find other messages like this Do të gjesh mesazhe të tilla on my YouTube channel, në kanalin tim të YouTube. BG Down Under. Mund të shohësh adresën në ekran në këtë momente. I would encourage you to subscribe Ju inkurajoj juve që t'i bani subscribe so that you can be notified që ti të lajmërohesh when additional messages become available. kur mesazhet të reja vijnë në këtë kanal. I'm a Christian, Unë jam i krishterë, and so my prayer for you kështu që lutja ime për ty is that this message helps you është që ky mesazh të ndihmojë ty or helps you to help others. ose të ndihmon ty që të ndihmosh të tjerët. Thank you. Take care. Faleminderit, kujdese për veten.